të nderuar shikues, jeni me televizionin 21 me emisionin Thuaj se të përditshëm Pastel, i cili nga e hëna deri të shtunën mundohet ju sjell aktualitete dhe mysafir të ndryshëm. E sot kemi përzgjedhur mysafir mjaft special, që nuk e di nëse duhet t'ua prezantoj, me që e njihni tash tim të gjithë dhe nuk dua të them shumë fjalë, vetëm se është kampion olimpik i parë dhe i fundit në vendin tonë, Shaban Tërstena. Mirëseerdhët. Mirëseerdhët. Si po ndjeni, pak e patë edhe skenografia, më duket ju pëlqejti mjaft se jeni shpesh në televizionin 21. Po, me vërtet, tash po më duket shumë shpesh vi këto, po e pas që të bove, pas që të rëgullu, me një modern tjetër, me një arkitekt fantastik. Urime e kofte. Faleminderit. E unë do që uroj për Oscarin e Art Olimpik, i cili u mbajt si vjet për herë të tretë. Oscar i Art Olimpik 2019. U krye me sukses, besoj? Po, natyrisht, kjo që tash është, si vjetë ishte hera e tretë që e shmundaj këtë Oscarin e Art Olimpike për 20 veçantë, pra ndaj janë 5 Oscarat që gjdo vjetë ishë problemë në 20 të veçantët që kanë qenë ata 20, gjitha ta që kanë fituar edhe 2 vitet e përpara, gjitha ta 20 janë që kanë qenë 20 vite me jetën time sportive, kanë qenë 20 vite gjdo minutë, gjdo orë, gjdo ditë, gjdo mbrëmje, verë, ndimër, kanë qenë me shpytit dhe më luftarak. Pra ndaj, tash jam, kjo ka redhë spontanisht një ide. Po, du të nga tregosh pak për idejnë. Unikat ka dalë kjo, adhe unikat kjo ide ka dalë, që qysh ti falemdroj këtina personave, edhepse unë e gjdo herë në për radiona, në për mediumet, në për mjetë gazetave, janë falemdrusë, për këta njëzit që kanë që mos të ishën konë këta, do me thonë edhe unë së të isha kjo... Ti prapë se prapë kampion betesh, ama mbështetja mediatike duhet gjithë një. Kjo është ajo kretaj qëlimi që tash janë njëzit që e kanë edhe një moshë. Tash kanë nipa, kanë moshën atë, kudo, kur të rritën nipat, ose janë të rritur, kur të shofin atë në regalin ati, Oscarin e Olimpik, edhe do të mendojnë se edhe gjyshem pas ka pjesë e këti medale në artë olimpike. Së kësho është jeta. Ne sot jemi po nesër, po jemi pjesa e historisë të madhe që kemi shkujtë historinë e madhe në 5 kontinentet e botët. Kjo është ajo gjithë ajo, kjo, me të vërdet, ishte fantastik, e baj, tregoj, e baj në hotel Alexander Palace, ishin figurat, zakonisht, legendat që ka dhonë, shumë kontribut. Para se dalim të tregom pak njëherë për organizimin, si rodhi organizimi, pak më para folëm jashtë, thaj se dikush i merë me stres ato qështin e organizimi dheri sa të filloje, dheri sa të baroje. E tim të se e kërë, je shumë i qitë, gjë gjithë kohës. Une nuk e kam asë njëherë stres, pse e pregaditi kretë vetë. Kretë ideat e mija, se s'kam s'kum pat, edhe atërë s'kum pat njerëzit që më kanë dhonë në mendime, që më kanë dhonë shpresë, si dohtë, asë një njëri s'kanë dohtë, asë njerë që me bo me arritë diçka në të mirën, në të mirën e jetës teme, nuk e kam bo. Tash e kam atë afsinë vetë, ideat e mija, të regova pak për para, më ka dohtë spontanisht një ide, unikat, si mujë, une, ti falemdroj këtina njerëzve që kanë qenë 20 vite me jetën teme. Thash, ju ndoshta keni morë disa fotografia me siguri, ka që me vërtet është fantastik. Gjdo vjetë është nga një ideje, si vjetë, po si vjetë ka qenë pak ma e gjonë ma shumë, e vitin e arshëm me siguri do tjetë me ideja tjera, me organizime tjera, po nuk e kam asë njëherë shtresën. Pëse kur tregova që e pregatiti kretë vetë, kretë, komplet, kur dhinë njerëzit atje, habitën edhe, thonë, kush e ka bo, që e ka bo. Edhe unë nuk ma ka marrë mendja që ke qenë infiltruar, kështu të themi, direkt në procesin e organizimit. Po, tregova, kretë kjo vjen ideja ime. Nuk do t'ja lësh idejën tënë dhe dikuj tjetër që ta zbatojnë. Jo, as kush, s'ka, as njëherë s'kan pot. Kretë kjo, tash, si vjetë e bora me 3 plakatet e pikturave, do me thonë, vitin e parë, disa fotografi, kush kanë qenë fitus, vitin e dytë, lash edhe një, lash për vetin, kampion olimpike, evropiane, botrore, qështu edhe me fotografi, vitin e ashëm, do t'jenë këta njëzit që kanë fitu, do t'jenë si në pjesën e qati fotografive atje, për para Aleksandrit hotelit. Do me thonë, gjitho herë është në ide tjetër,
çdo herë me njerëz të tjera, me figura të tjera, me emra të tjera. Do të thotë kjo se Oscar ka shumë njerëz që të kanë ndihmuar në rrugtimin tënd. Po, shiko, tash janë edhe mediumet, janë edhe gazetarë sportivë. Edhe ata gazetarë. Do të thonë ndonjëherë ma redhonjë Oscar. Si televizore, se do të përflitet për mediumet shtetërore. Si vjetë e murë me mediumi televizori jonë në gjumë Shqipe, televizori... Radio televizioni i Maqedonisë? Po, Maqedonisë, ama në gjumë Shqipe, ata vjetë. Do me thonë, edhe ju do t'jeni dikur pak ma vonë, se kjo do të shpërdalë 10 vite me rallë. Prandaj, kjo do zgate deri sa të përfundojnë gjitha ata personat, ata njerëzit, që më nuk e meritojnë më atë këtë shpërblim për të ardhëm. A thua këtë durimin, këtë qështje në organizimi që nuk stresohesht, ta ka dhënë sporti? A mund të thuet, apo edhe më edhe këtë qenë personi këtë tjilë? Sporti jo nuk ka qenë balet. Mirë po, te edukon? Sporti jo nuk ka qenë luftarak. Sporti jo nuk ka qenë shumë i ranë. Nuk ka qenë sporti letë. Mi po karateist të gjithë një thonë për shembul se të edukon në një farë mënyre të bënë më durim të anë, të është ta më preciz, më... Dëgjo, kjo është, kjo që po thamë organizimi, njeri u shë bota, edhe të shikue organizime botërore, njeri u e përfiton, edhe atje e përfiton diturin, si me tregu, ideja, Ja po shkojnë tani edhe fotografit e eventit. Po, pak adi si larkë, adi në timora smiza pune. Mire, në shikuesit me i shojnë. Që kjo është atyre pjesa e pianos, ku është atyre që kjo është odhesja e drejtoresha e emision, mene programit gjumë shime, spesha këto. Kjo është ajo që thash tre figura fotografi, Kjo përseri është me... Po, momente nga gjarja. Po, nuk pesha pasuiza, pak si larkë. Kishte tëftuar diçka special nga vendet të tjera? Shko, këto naturisht të regova. Ata njëzit që kanë qenë me mu, po përseri... Shtu, për publik, po them. Përseri janë disa njëzit që kanë ditë me vlesu kontributin teme, suksesin teme, ka sakraficin teme, kanë ditë me vlesu. Edhe tash edhe une jam faramdrus për ata njëzit që kanë ditë vlesimin të më bo. Ja këthenë, në përmjet tja skarët, i faramdrujë une edhe atina njëzve që më kanë vlesu. Tash janë, vjetë ishte Akim Kasapolli, është fitusi, është moderatorin dhe i fuqishëm që ka shenë disa herën loret olimpike me mu. Përfshinë edhe nga Kosova, po 99% janë kretë njëzit këto që në Maqedoninë tonë, që kanë qenë ma afer me muë. Ata që s'kanë ditë me mblesue, asë du me ndëgju, asë se meritojnë, asë emrin me përme. Prandaj, kjo është respekti me respekti, që kanë ditë me mblesue një kampion olimpik, një sakrafit që këmë dhonë atë shumë kontribut, edhe janë ata personat që edhe unë i falëndroj gjithë ata që ka kanë bërë për muë. Tregova, mediumet. Pa mediumet, me dumet, për shemë, se një tash që 3-4 vite e një këto, po disa ere këmë qenë, ju du të, me dumet që ka qenë për para, ishtë Jugoslavis, kanali jonë Shqipë edhe kanali në Maqedoninë, ata kanë qenë për para, ata ka informu popullatën më nxhes, ose në 2-3 natën mbrame, se qka ka bësh avantështena, i ka informu e fitore, të humbje tona, gzimet, i dhënimet, dhe me thonë, edhe ata një pjesë e jetështime. Kër jemi këtu, me që e përmeni gjithë një atë pjesën që dikush nuk ju ka përkrahur, dikush ju ka përkrahur dhe ish përbleni. Ka të tilë që ju i njihni, keni pritur përkrahje dhe në fakt nuk ju kanë përkrahur gjatë karierës suaj? Po, ka sa dush, si du mas ka shumë, naturisht, po flasë, kanë shumë njëzit që kanë bo në djesën time, në shpinën time kanë bo pasuri, në shpinën djesën time kanë bo emër, që pa qenë asë njëre, pa ata njërës vetëm kanë këshirë egoista vetëm për vetë vetët, për me mdimua në atë aspektin, asë njëre. Isha një emision para disa ditve në Tetovë, ma shtru në bashkëta, qëka të ka dhonë ti e shteti? Po, edhe ne duham të adimatë. Qëka më ka dhonë, haqë shtepi pësë para kredëve të anita në dëgjurë, asë gjësë më ka dhonë. Unë i këmë dhonë shumë shtetit, unë i këmë sëllë shumë medale, i këmë sëllë shumë fitore, i këmë sëllë shumë trofe, po me qka u shpërbleva unë,
paramenon se çfarë pyetje, ëh? Prandaj e përdore çdo herë ku jam në çështë manifestime, kur marr fjalime dhe dikur një president i atëshëm i Amerikës, John Kennedy, ka thonë një fjalë të jashtëzakonisht madhe. Shumë e madhe e fjalë, për mua është fjalë më e madhe e këtij shekullit 20 që ka përdorë. Mos pyet çka bën shteti për juve, po çka bën populli për shtetin. E vallaj, unë e kam thënë shumë për këtë shtet. Ama shteti s'm ka dhënë. Ju do të thonë një totalisht gënyer. Natyrisht total. Ama komplet. Komplet, se asgjë nuk është probleme. Shumë suksese të mëdha. Ta shikoj tash. Para mendoj tash. Po ti ishe ndoshta në një shtet tjetër, para mendoj se si do të ishte. Unë jam 19 medale fituesit më të mëdha botës. Me din. Atë çka do të thonë? I vetëm jam unë sportist në ish Jugosllavis, atë pjesën e vetë që kemi jetuar, prej 1982 deri në 91 kum qenë fitues i medaleve. Po jo me fitues i medaleve turnirave, imi psu tash 25 vet në Kosovë, Shqipni, Maqedoni. Atë në tuaj edhe bom sportistat mëj me reklama, me mashtrime, me edhe pak edhe jo, e mediumet i rritë një shumë, këta janë fituesi i lonave evropiane, botërore, olimpike. Do me thonë, jam i pandërprej, prej 82 e deri në 91 jam fituesi medaleve. Asë një sportist në atë Jugoslavi nuk ka qenë fitues. Ka qenë fitues 2 vjetë, mas 3 vjetëve për sëri, ama pandërprej, jam unë. Paramenoje, vetëm për ju të regoj. Përveç që su shpërbleve ma në gjotë, një fotografive, së më kanë dhonë këta mu, një fotografive, jam 3 herë i vetëmi sportist në ishullin mesdhetare, i vetëmi sportist jam 3 herë kampion mesdhetare. Një fotografi nuk e kam. Me të vërtit që njëmi madhë, kur eshe... Kumujt kundështarët më të fuqishëm këse planete, me Japone, me Bugare, me Rusë, një fotografi nuk e kam. Së mërë që më tregojnë njënin për fatë keqë, sa mund e fajtohë pëse Zotim ka po shqiptatë. Nuk jam fajtor. A thua me atë ka të bëje? Po, naturisht, se lidhët kret, lidhët edhe diskriminimi, edhe politika ka qenë atë ko. Ju e cekët të shakon, dikun tjetër, bota shpërblem me miliona shpërblem, fitusin, medaleve olimpike. Po, fati deshtit që të jam unë e këtë shtetë, ku s'ka respekt, ku s'ka blesim. A uftëm, po, s'ki që kam me bo, ta që kam një mosh, se t'isha qenë me këta ide, këta mendime, asë një sekund s'kisha një, për ndërja. Po, mediat e shteteve tona, fqinje, shteteve shqiptare, edhe ato tjire... Ata kanë dalë, halëm ma, se dispozit që me të rrugu, halëm ma dopta. Ata, Shqipnia dhe Kosova, kanë dalë, bile turpi madhe atinave njëzve. Tone ka nërë, gjithë bota ka nërë me bo emisione. Gjithë bota, pi Japonia, pi gjithë kon ka nërë me bo emisione. Këta s'ka nërë që 20 vite, asë një hesë më interesu me vetë, hadë të shofim ku është kampion olimpik. Kjo, ajës, po duas me diskutu, është për fatë këtë që është kështu, realitetë e historie. Do shta dykush të to të adim, jo, realitetën, të adim realitetën. I të adim ishala, vinë kohat mira që dykush, dikush do të i vleson, po ne imi, që ashtu njerëzit, kur vdesmi atëre, gjadimi vlerën. E, unë e kumë thonë një fjallë, edhe gjithmonë thomi ne shqiptarët, mos të falë vese, të falë dikush të jave jo, po flasë unë e tash, se të falë i kërkush për mu. Po flasë unë e tash, kam ju të regua. Edhe kush jam, edhe qka jam. Edhe ashtu ndodhe, librin, para 2 vjetë e tërve, bona një libr, komplet, e që këtë bedi. Me 500 faqe. Që ne ishim prezente dhe në butimin. A ishim po prezente, atë paramenoni, asë njënë e mëndim jo. Ju e patët, 500 vete, atë e kanë qenë njerëzit. Asë shtetit s'ka mujtë që asë organizimi me bo. Për organizim e dorë. Po, me përtet, kjo është një force madhe, një moral shumë i forë. Pikërish, nuk e një zhgënjë edhe pse keni gjithë të gjërat. Pandimën e askujt me bo, atë. Po, kështo, prandaj të thash, une, mos pritni, për me arritë qëllimi, mos pritni ndihmën e dikujt tjetër. E ki vullnetin, e ki forcën. Motiv për të tjerët. Motiv për të tjerët. Shikom, edhe këta për du të atregojmë, se adim, me sigurit që thash, i kanë kushte, nuk është e koha e kohës teme. Po. Kemi qenë pak, adim, ma diskriminu, kemi qenë, thash, bala, i kanë kretë kushte.
i kanë palestra, çdo fshat dhe çdo ashtu i kanë palestra. I kanë bërë kushtet barabar me të Evropës. Ta duen me punu. Ta duen me, për fatë keqë, ne që 29 vite e mashtunë këtë popër. Që 29 vite gati, pre pavarësis, mashtunis, halon nuk duen, një sportis, pitombe po flasë, më bo sportisti mashtunis. Halon nuk duen, një sportis, më bo sportisti i qytetit Shkupë. Une, jam 7 herë sportisti i Shkupë, i mashtunis. Jam shpallë, 7 herë. 12 herë jam shpallë sportisti i qytetit i Shkupë. Edhe qka thonë këta, kur s'kanë suksese, po nga bojnë padrësi. Jo, be. Edhe këtë desha ta diskutoj me ju, zotit Rëstena, se thatë, kushtet më të mira, ta shti gjana tjera, palestra, pse nuk po del ta shë një persona që sukses shumë, sa ju në qfar kushtesh keni punuar? E, po, përndaj thash, kanë këta... Kusht problemi, ose nuk po punojnë të rinë, do shta sa duhet? Puna, puna. Pak edhe me dhjumet e kanë fanë, po edhe këta që ka uheqin, a uptohë, se këta uheqin rrinë për shtetë një 5 vetë, 6 vetë, më ndërë, e po qka që, s'na kanë dimunive, s'na kanë po padrësia, po tipe e menë, qofë një talent, tipe e ahup karerën, 5 vite me ahup një karerë, një talent, do shumë i madhë. E tash, ne gjdo herë e fajsom dykun tjetër, dykun që shtrekova kushtet në abojnë padrësia, jo, kur t'i kishë sukseset, rezultatet, fitoret, nuk mundet, askush me t'a bëhë. Ja, mu ma kam bëhë pa drejtë. Paramene dhe këta t'ju tregatë. Po. Unë jëmë shpallë e sportisti i Jugoslavisë. 25 milion banorë kemi qenë. Jugoslavia, sportista ka posë shumë të mëjë. Në atë vitë, në mesin e 2 olimpiadave. Ka qenë lojnat olimpike 2 mërore në Sarajevë edhe lojnat olimpike në Los Angeles. Paramene, del një shqiptarë me kushtet katastrofë, nga një familje e varfër, me kushtet që i tregova pak për para, edhe shpallë sportisti maj mirë një Jugoslavi, në mesin dhe olimpiadeve, e, valaj, që s'kar mujtë këto me ma bo padrësia, s'kush të s'man ka mujtë, pëse rezultate e kiki këto, pëse ato me siguri s'kam pa dëshirë unë më bo, ama rezultate kër t'i kish, nuk t'a bojmë padrësi, edhe këta, edhe unë e plasë këto adhër, jalon fajn që njëve në pojnë, jo be jo, se s'kini rezultate, s'kini fitore, s'kini medale, me medale pionerave, kadeteve, nuk shkrujt historie. Talentin as kush nuk mund të ta marrë në fund të fundit? As pak vëlletin, kush ta, a ma morën mua, pa dhe në sukses, kush ma morën mu vëlletin? Unë e tregoha pak në fillet, unë e kampion olimpik bëhën, dalin 20 veta me mpritë. 20 vete, shumit qa ka ndalë familja eme. Dërsa, unë e thamë edhe në programet e masunisë, e thamë, dërsa kërë u banën basketbolistat, këto representacioni masunisë, u bojë 6-7 në Evropë, u qunë gjysë milionin, 1 milion medal me pritë. Ka është dalimi shumë i madhë. Shumë është i madhë dalimi. Po, prandaj, mos pretni shumë, ata që kanë dëshirë me arri sukses, mundët kore suksese me qëta kushtet që i kanë. Mune pa kushtet kërku mujtë e ju me kushtet, me tonat mira edhe në dëgjoha dhe për para s'kemi patë në asë një kryetar komune, s'kemi patë asë ministra, s'kemi patë asë deputet. Sot edhe gjdo komunë shqiptarëve ndimon sportistare. Sot gjdo ministrë në përën qeveri ndimon. Kemi njerëzit tonë, kemi atërë. Nuk mujnë me thonë se s'kemi kushtet. Nuk mundet, ata harone, njëherë për gjithmonë harone. Urdone, punone, to së tërvite, do të punë. Parë gjejtë akova disa futbalera, po vishin një 10 km me autobus, me shku me ushtrua në Bardha. I thakë shqyre, 10 km vini në stop dhe gja. Une, kur se këmë përdor autobusin për Saraj, gjithmonë këmë shku më vrapim. 15 km, nga qytetit i Shkupit, e dhe në Saraj këmë shku me vrapu. Edhe përsi rjanë këtë, tash këta shkojnë stërvitja me autobus dhe me takse. Po pëse nuk shumë pishmiz me dalë me vrapu, 10 km. 10 km të e ki trupin e nëzet, mund është drejt për zreti me hinë stërvitja. Po jo se janë bo dembela, kanë dëshira, me shkue, edhe është e realitet, vetë të regojnë këta. Në asot i qojnë thmit e tonë me gjipa, me Mercedesa, me kere, a vetëm më bo sportisht. Në bo sportisht e vetëm me luksuzet.
Në më thonë, qëfar kushtesh keni punuar ju dhe qëfar kushtesh kanë tani edhe për sëri, as kush nuk afruat a për rezultatit tuaj? Elmedin, shko, ne nuk kemi normat olimpikeve. Zenebes, prej, 96, këmë qenë unë e fundit, ne nuk kemi lojnat olimpike, jo vetëm shqiptarë, dhe maqedonë. Ne ajapin normat olimpike, ne ajapin dhuratë. Si e zotje për me fitu lojnat olimpike, normat olimpike, edhe botat e dhuratë, shko me për. Edhe qka është ma skandalose, edhe shkrujnë me dhume që filoni personi pritet me mor medale. Po qish me mërët me medale, e s'ka norma olimpike, edhe ju e bane, kjo është ajo që do të nga të ndryshome, nëse do me me rrisë suksese, do të edhe pak të ndryshome sistemi. Tashme gjelë, Komiteti Olimpik, 29 viteve, ndymon sportistave vesh, me gardaroba, me nërme tesha, me lodhe pregaditje, endje nuk kemi një prej këti vendit tonë, si Shqiptarë Macedonë. Ne krenomi nga mundësat e Rusisë. Pikërisht. Vinë krenomi edhe dhe thojme, kjo është krenaria e kamorë, medale kamorë. Ajo është i gatshëm. Pse ne këtu qemi jetomi këtu, pse a kemi arë nga qene? Unë e vlerësoj sincerisht sinceritetin tua, që ka që mirë shprejheni këtu edhe lirëshme dhe i thoni të gjitha si që janë, se dikush mund vi këtu edhe të bëj prala, edhe të tau mirë ja mu, unë jam kampion edhe gjera të tila. Êshtë mirë që ta din shikuesit edhe anën tjetër të medaljes, apo jo? Po ti këthejmi gjerave të mira. Tha se do të vazhdoj të mbahet eventi edhe vitin e ardhëshëm, keni planifikuar që tani se kujt do t'ja ndalje qmime? Qëdo, unë e kam programin, më tregova, kjo është ideje mi, kreti kam programin time për 10 vite, kush janë edhe personat, kuj janë, qka do, kush më ka vlerësua, kjo është vlerësimi me vlerësimi, kush ka ditë të vlerëson kontributin të më tregova, është një sukses shumë i madhë, është një kontribut që kom dherët shumë, shumë dherët, shumë sakrifice madhe, tash i kam une të gjithë, të regjistrum, janë njerëzit, alo, shumë njerëzit, që do tjenë, që në do shtatim, rënia, njerëzit nuk e njofin, nuk e njofin. Po ju e dini kontributin. Po do të vinë gjithë me koha, dhe thashke është një simbol, shpirtnore. Po që ka do me thonjë të madhe? Po një do me thonjë të madhe, se janë 5 veta. 5 veta është shenja e medales e artë olimpike. Shenja e lojna, e ki po ata 5 shenjat e olimpike, janë 5 kontinentet e botës. Edhe është shenja e vetëmi medale e artë olimpike janë mune. Edhe kjo është, do të vazhdoje. Edhe gjithë i kam, tash nuk kam nevoj mi të reguajme. Pa tjetër, po. Tash janë ata 5 veta që i mërën kurke dje par dje, janë ata njerëzit që kanë dhonë shumë kontribut. Zakurisht kanë dhonë personat tash mos t'i përmeni shumë, a i dhënë, është njëni person që ka dhënë 50-60 vite ka qenë me sport. 60 vite është morë me sportin, me shpytin, me gjithë sportistëve. Ka organizua manifestime i jazë akunit shkret në përmjet dorën atërin e Gjorgjën Kuzmanovske, që të regohë në 7 tëre këmë qenë sportisti i Macedonisë. Kret aje i ka në organizu. Ta shekoh moshën 82-3 vjetë. Po janë edhe shumë persona tjera, ta shë adenë, është të Qivliganesi, që ka qenë një prezident jazë akunisht i atashëm në atë kohë. Anto Serej që ka qenë gazetari parë shqiptarë, që ka qenë në atë kohë, ka informu popullatën në përmjet televizorit, në për radionit. Du me thonë, gjithë janë ata që janë lidhë me suksesin tem, me medalën e olimpike. Ju faleminderit edhe njëherë, sincerisht, unë ju dëshiroj suksesin e me dëvërtet, ndoshta institucionet nuk ju kanë ndihmuar, po qytetarët jemi krenar me ju. Faleminderit dhe shëndet. Qytetarëve i përkullna, dherë sa të jam gjallë, i përkullna, sikur që i përkullna zotit, për jam besimtar, edhe për popullatën pa diskutim, apo për qervetartë, dherën sa të jam, që këtë gjallë që avan të stena, kur halat s'ka baje, edhe kur në kam nevoj atën, asë mi respektu. Faleminderit edhe njërë shëndet. Faleminderit shumë. Miqtë të dashur që ndroni me programin e televizionit 21 pas blokut publicitar, do të kemi intervista shumë interesante me aktorin Adriana Matoshin dhe Besfor Dulatahun.